Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje si të veproni me anën e plot të vigjeresës në energji dhe në zonën e saj me numrin 6. Do të ndaj në dy pjesë, pjesën e parë në lidhje me si të veproni me energjinë dhe pjesën e dytë me zonën e saj, duke qenë të vëmendshëm, të jeni në gjendje që sido që të jeni, të filloni të veproni se në nahën është shëruesja jonë, qoftë e re, qoftë e plot. Sigurisht nuk ju detyroj, por në qoftë se jeni në këtë video, ju jeni të ftuar se ndjet energjia juaj dhe asgjë nuk ndodh pa shkak, është shpirti juaj që ju solli këtu. Por duke qenë se jam dhe si punëtor i dritës për të ndriçuar dritë kudo, dua t'ju bëj të qartë para se të filloj në lidhje se si të veproni, për arsye se vetë shërimi është vetëdiesim dhe vetëdiesimi është vetë shërim. Duke ditur, jeni në gjendje që të kuptoni se kur ndodheni në këtë kohë jemi që ju ndoshta ndjeni pak të në konfuzion ose në pengesa, por gjithsesi të kuptoni që planeti i Mërkurit, për të cilën është në shenjën e peshqve dhe ne jemi në nyjen veriore të peshqve që kërkon për të gjithë ne që të arrijmë në paqe të brendshme dhe kjo do të vazhdojë deri në korrik. Ndërkohë të kuptoni që çfarë do lloj që të ndjeni bëhet fjalë për të gjithë ju dhe zura në këtë moment fjalë është pyetje që ju me të vërtet të jeni të vëmendshëm gjatë kësaj kohe, sepse planeti i Mërkurit është në kthim, është në të vërtetë ju e keni dëgjuar që sipas tregon që është në kthim mbrapa, në fakt ecën me ngadalë dhe duket nga toka sikur ecën pra është në kthim mbrapa. Nuk është e vërtetë. Planetet vazhdojnë të ecin, por në këtë rast është në pra ngadalësim dhe është për vëmendjen tonë duke treguar që bëni pyetje. A janë fjalët tuaja që përdorni të pastra, pra të vërteta? E dyta, a është e nevojshme që të përdorni dhe të shprehni këto fjalë? Dhe e treta, që të gjithë të jepni përgjigje me vërtetësi, a janë fjalët të dashura dhe optimiste? Ajo që kërkon planeti Mërkurit, që në këtë rast na ndihmon ne që të gjithëve të jemi të vëmendshëm në lidhje me përdorimin e fjalëve, të mendimeve dhe të ndjenjave tona. Ajo që kërkohet është që edhe pse është Mërkuri duke ecur me ngadalë, ndoshta ju mund të ndjeni sipas asaj që jeni, që sjell konfuzion, që sjell pra ngadalësim, pra jepini pushim vetes apo çfarë kërkon trupi juaj, ndoshta ndjeni që shkruar një mesazh djanës dhe përgjigja nuk vjen, pra vonesë në lidhje me atë që dëshironi dhe nuk është se ndodhin pa shkak. Ndërkohë është jeni të kujdesshëm në lidhje me fokusin tuaj, pra ndoshta keni një lloj turbullire sepse bëhet me qëllim që ju të drejtoheni në drejtimin e asaj çfarë shpirti juaj me të vërtet ka vlerë dhe është përse shpirti ju solli këtu dhe ndoshta edhe pse ndjeni konfuzion, edhe pse mund të keni edhe defekte teknike në shtëpinë, pra brenda në shtëpi, ndoshta zamhumbe qelçat ose në lidhje me televizorin, ndoshta prishet, ndoshta një pajisje, gjithsesi këto mund të ndodhin, nuk keni pse jeni në panik, nuk keni pse bini në pra nëse ju jeni në veten tuaj, ju do ta kuptoni që asgjë nuk ju pengon, asgjë nuk ju shqetëson dhe e gjitha është që të gjithçka që ndodhin, pra mos jeni të frikshëm, por të inspektoni se çfarë po ndodh me ju dhe të jeni të vëmendshëm. Pra gjithçka bëhet që të jetojmë në momentin prezencë dhe kjo ju bën që të shkëputeni nga konfuzioni. Ndërkohë të kuptoni që jemi dhe në muajin mars, keni ndjerë që temperaturat janë pak më të larta, është për të gjithë ju transformim, është një fillim i ri, për sipas asaj që jeni rritjen tuaj në natyrë, po ashtu është në lullëzim, është muaji mars që është i
Pra, frymëzimit është vërtet që planeti Mërkurit është deri në 20 mars, dhe në 20 mars është edhe ekuinoksi, pra është i pranverës, pra ditët fillojnë të bëhen më të gjata, dhe ndërkohë që të gjithë është jeni të ftuar të ndiqni rrjedhën e jetës së ndryshimeve kozmike në frekuencë, pra ne do të rritemi, shpirti na rrit, na ngjit, pra rritjet koeficienti i dritës tonë, hap pas hapi ku ne ndjekim rrugën e shpirtit, dhe ndërkohë jeni të vëmendshëm, askush nuk mund të shpejtoj procesin apo rrugën e jetës tuaj, por të ecni hap pas hapi ku ju drejton shpirti, dhe të kuptoni që lumturia që kërkoni nuk ka mënyra, është si ju veproni, ju do të arrini në lumturi. Sa optimisti jeni me veten tuaj, me jetën, aq optimizëm do të rrishni, dhe e kundërta. Nëse shqetësoheni, nëse qëndroni me përpjekjet për të arritur atë që dëshironi e tjera me shqetësim, sigurisht që nuk do të jetë e lehtë. Ndërkohë është pa lënë Virgjëresha, sepse jemi në shenjën e Virgjëresës, është që ne Virgjëresha të bëjnë shumë për të tjerët, është koha të lidheni me veten tuaj dhe të hyni dhe të zgjidhni veten tuaj në fillim. Për një pjesë që keni bërë një punë të mrekullueshme, ju e ndjeni që keni arritur ose dhe do të arrini, pra do të arrini në veten tuaj autentike dhe në rritjen tuaj të qëndrueshme. Të gjitha këto janë, ju lutem, në qoftë se ju e ndjeni veten që jeni yll, fara e yllit, po kur them fara e yllit që keni ndjekur shpirtin tuaj, që janë disa karakteristika e para, që ta ndjesh veten që je yll, që e ndjen që e lidhur, është je i huaj me jetën ku ne jetojmë, pra e kupton që është një jetë kryekëput ndryshe. Ndërkohë ke një intuit të rritur, shpirti juaj ju drejton dhe ju keni një lidhje me sinkronizimet. Tjetër është që ju keni një ndjeshmëri të lartë, koeficienti juaj rritet, emocionet tuaja ju jeni bërë, pra i përpunoni dhe ju vazhdoni në çdo moment që ju shfaqen, ju i lejoni të dalin, pra emocionet në ndjeshmëri të lartë, ndërkohë ju e djeni që keni mall për vendlindjen, për veten, për vendlindjen ku ne jeton, për tokën më ashtu sikurse e ndjeni që doni të ndiqni qëllimin e asaj që djeg në brendësi të shpirtit, dhe mbi të gjitha është edhe ajo që të gjithë ne që kemi këtë lidhje e kuptojmë që duam të dim dhe të mësojmë për shpirtin, pra për ndryshon do të quaj atë brendësinë e shpirtit, anën tonë kozmike, mistike, se është e brendshme. Pra ky trup fizik që ne e shohim me kocka, me mish, ju që keni, pra që keni këtë farën e yllit, është ju e ndjeni tani që ky trup është kaq i mrekullueshëm, sepse ka këtë mrekulli shpirtin tonë, energjinë maskullore që, në shpirtin tonë energjinë femërore që është magnetike tërheq, dhe energjinë maskullore që është elektrike bëj, pra por që të dyja jo vetëm që i kemi sjell në armoni, pra ju që me të vërtetë ndjeni veten yll, në armoni dy energjit, por ju jeni ose jeni duke punuar akoma me zemrën tuaj, pra është ajo që po lidheni me zemrën tuaj dhe ka të bëj është midis zemrës, shakrës së zemrës dhe fytit, është në mes. Kjo ju lidh me veten tuaj mbi kurorën, pra me universin më të jo vetëm me universin e vogël, pra vetja jonë, por me universin lartë, pra universin e madh, dhe ndërkohë edhe me sistemin ton diellor, se në fund të fundi dielli është zjarr, dielli është jeta, dielli është për të gjithë ne që jemi udhëheqës, sidomos nga ana jo vetëm planetet që rrëvisin rreth diellit, por dhe vetja jonë. Pra në qoftë se ju e keni këtë, çfarë kërkohet është që të gjithë ne të ulemi me veten tonë dhe në disa aspekte le të marrim dashurinë dhe marrëdhënien. Kërkohet që të shikoni lidhjen tuaj intimit, si e keni,
me veten dhe me të tjerat. Pra intimiteti ka të bëj me këtë, jo vetëm nga ana pra seksuale me partnerin, është i përgjithshëm. Pra me veten dhe me të tjerët në këtë realitet, dhe e gjitha bëhet që duke qenë se është dhe planeti Saturnit që është në shenjën e Dashit, do të na ndihmojë ne që ne të njihemi akoma me intimitetin e vetes tonë, me veten tonë. Sigurisht ne nuk jemi që jemi të ndarë nga të tjerët, pra nuk ka rëndësi a je vetëm, a je me prindrit, a je me partner, apo kudo, ne nuk jemi vetëm, ne jemi të lidhur, sepse misioni i shpirtit është që ne ndihmojmë, ne mësojmë njëri tjetrin dhe ne lidhemi, dhe misioni i shpirtit është që gjatë gjithë jetës tonë ne do të mësojmë. Sido që të jeni, për një pjesë nga ju e keni arritur që mund të jeni lidhur, pra në këtë rast me dashurinë e vërtet, dhe është dashuria pa kushte hyjnore, qoftë në zemrën të hapur, qoftë me lidhjen e zemrës, por që të gjithë jemi unik se ku ndodheni, dhe ajo që do të arrini që duke u lidhur me veten tonë, duke i dhënë prioritet vetes tonë, në thellësi të vetes tonë, do të arrini që të zbuloni lidhjen tuaj të vërtet, dhe me të gjitha marrëdhëniet, sikurse të jepni dhe kujdes dhe vëmendje. Për një pjesë që keni bërë punë të mrekullueshme, duke vazhduar, duke ju drejtuar shpirtit tuaj dhe jeni në një linjë me atë që shpirti juaj kërkon, pra ju sigurisht që ndihmojeni jo vetëm nga ana e karrierës, që vazhdoni dhe ndiqni atë që rezonon me shpirtin tuaj, këtë e them nga eksperienca jetës time, por edhe nga ajo tjetra që kemi, ndoshta ndjeni këtë vit, që kemi edhe një lloj rritje të sigurisë financiare, duke larë detyrimet, borxhet që mund të keni, pra ndjehet një rritshmëri, ashtu sikurse mos harroj. Në 26 prill, ose më saktë, rritja juaj do ta vazhdoj, rritja juaj profesionale, pra personale, është që ju keni një rritje, ju jeni duke u zhvilluar, dhe kjo është ju sjell një transformim të madh në veten tuaj në lidhje me atë, pra jeni më i dukshëm në botën e jashtme, sepse ju po ndihmojeni nga plot fuqit jashtme, jashtëtoksore, nëse ju e ndjeni këtë. Dhe kjo është koha që ju është që mund të bëni emër. Më lejoni se unë marr shumë mesazhe të mrekullueshme, dhe midis tyre ishte që unë nuk jam e hapur në social media. Është e vërtetë që nuk jam e hapur. Dikur këtë gjë kam pas bërë para 4 vjetësh, por ishte ndihma e djalit që më ndihmonte në lidhje me elektronikën. Sigurisht unë nuk shqetësohem për këtë. Ju lutem, nuk shqetësohem për këtë. Unë bëj atë që kam mundësi, dhe mundësia e tanishme është me titullin Zgjimi dhe udhëtimi shpirtëror, për të cilën unë jam në këtë kanal dhe jam krenare për atë që bëj. Nuk jam e gjithanshme, por bëj atë që mundem dhe atë që ndjej me shpirt, do ta vazhdoj deri në frymën e fundit jetës time. Do të bëj atë që kam mundësi, edhe pse në këtë univers të bollshëm dyert janë të hapura. Në fund të fundit nuk do të shqetësoj veten për gjërat që nuk çdo gjë mund të arrihet. Por unë jam në një moshë, nuk ka të bëj mosha, ju lutem, jam në një moshë për të cilën do të vazhdoj të kënaq shpirtin tim, do të edukoj një prit e mis, do bëjmë dhe gjyshja e dytë, dhe mbi të gjitha ta gëzoj jetën, ta vazhdoj, por ndërkohë edhe t'ju ndihmoj ju me këtë moment. Tani për tani është e mërkura dhe e shtuna, dhe më lejoni se jam e kënaqur. I marr informacionet nga ëngjëjt mjeshtat kryeëngjëj, sepse shpirti më drejton, jam krenare që jam lidhur me krijesën dhe i shërbej krijesës, dhe deri në frymën e fundit do të vazhdoj në këtë shërbim për atë që unë ndjej. Dhe ndjenja ime është që më të ka drejtuar në momentin më të vështirë, kur unë nuk e dija që isha e zgjuar, unë hapa kanalin tim. Pse? Sepse ishte djegja, pavarësisht se gjatë rrugës ka patur testime, i pranoj dhe jam krenare se nga pengesat ne dalim më të fuqishëm. I pranoj stuit dhe vallëzoj me stuit. Kjo më ka bërë këtu ku jam sot. Nuk ka të bëj me egoizmin, ka të bëj me ndjeshmërinë, ka të bëj me atë që jap përparësi jetës time, dhe jam krenare për atë që jam sot. Dhe këtë dritë e shkëlqej kudo ku shkoj, pa dallim
të qenies njerëzore. Dikush më tha që dikush nga ju brenda vete se brenda është që të sjell energji. Unë bëj atë që unë bëj dhe e di pse e bëj, ashtu sikurse edhe djali im apo familja ime janë me energji tjetër, po janë të mrekullueshëm. Janë të mrekullueshëm, sinqerisht. Ata edhe mund të lëndojnë veten e tyre, por unë nuk mund të ndryshoj. Askush nuk ka të drejtë të ndryshoj kërkën. Por të gjithë ne që jemi me dritën të shojmë këtë jeton, duke quar dritë dashuri dhe bekime në të gjithë globin ton, dhe të lutemi për këtë mrekulli, por dhe të veprojmë, sepse nëse unë veproj me dashuri, dhe unë dashurin të req. Kjo është ajo që ne nuk i prekim lirin kurkujt, por duke u sjell mirë, duke dërguar jehon të mrekullueshme, edhe jehona e mrekullueshme e këtij shekulli që është më i rëndësishëm, është për bekimin ton, për të arritur në liri, barazi, vllazëri. Asgjë nuk është e lehtë, por çdo gjë është e arritshme, sepse ne që të gjithë kemi lidhje me njëri tjetrin, kjo është marrëdhënia e shpirtit, dhe kur ne japim optimizëm dhe dashuri pa kushte dhe fillojmë ne detyrimisht dhe ne këtë të rreqim. Tani ajo që do të arrini që të gjithë ju është që ju që jeni të lidhur me, pra e keni në grafikun tuaj të lindjes dhe pra vigjeresh, dhe në këtë rast është jo vetëm me diellin, por edhe me hënën dhe me planetet, pra varet ku jeni në grafikun e lindjes tuaj, është që të gjithë që keni bërë një punë të mrekullueshme në portën 2-2 që ishte në Luan, ju keni arritur në dashurinë romantike, sepse Luani përfaqëson është tema e fëmijërisë, pra ndoshta jeni liruar nga fëmijëria i hershëm, po flas për ju që jeni të lidhur me shpirtin, dhe në këtë rast që keni bërë një punë të mrekullueshëm, jeni lidhur me veten tuaj romantike, ose dhe me partnerin tuaj, varet si jeni, pra në atë që ju rezeroni. Në 17, pra që filloi, ne kaluam, ishte pra eklipsi errësira e diellit në ujor, në hëna e re në ujor, dhe në këtë rast është që ndihet që keni një ndjenjë të optimizmit për të vazhduar përpara, pra në lidhje me punën tuaj, me atë që shpirti juaj ju tret, dhe kur mos harroj se në 26 planeti Uranit, i cili në shenjën e binjakut, në 26 prill, ndoshta ju duron atë që ju prisni në jetën tuaj, e ndjeni në jetën tuaj për atë që ju keni dëshirë, pasion, dhe që e ndjeni që vjen direkt në zemrën tuaj, dhe i shërbeni krijesës, sepse ne që të gjithë jemi krijesa të krijesës, por jo të gjithë i shërbejnë krijesës, dhe në këtë rast ju që keni zgjedhur të jepni misionin e bukur të zimit të shpirtit për të hapur zemrën, ju sigurisht jeni të bekuar nga krijesa, sepse sa më shumë njerëz të kenë që flasin me vërtetësi, që ka dhe një mënyrë tjetër të jetës nga kjo që ne po kalojmë, të jeni të sigurt që këtë ka nevojë toka më qenja jo njerëzore, që të arrim që të gjithë në harmoni, liri, vllazëri, barazi, flas me pasion, sepse ky është vizioni dhe misioni im, edhe si punëtori dritës. Dhe tani si nënën shëruese, sepse edhe kjo nënën më ndihmoi në kohën më të vështirë të jetës, që më hapi rrugët të ndjek ajo drita e saj në shpirtin tim, dhe unë fillova u lidha me nënën natyrë, fillova hap pas hapi të lëviz trupin, më çonte të filloj yoga, të filloj të ashëndetshëm e tjera, edhe këto erdhën hap pas hapi, më lejoj para se të vinte 2024, që ishte për shlirimin e karmës, unë u shkëputa nga duani, sepse ajo më pengonte që të rritesha, apo në lidhje unë nuk ha mish, dhe jam krenare që nuk e ha, po pse nuk e ha, sidomos lopën dhe qingjin, e unë ndjej, mundim se pëllumbi që më vjen, çdo gjë në këtë univers më dhimset, kjo jam unë, çdo gjë në këtë tokë më si në qelë, si në tokë më dhimset, kjo është Diana, dhe nëse ju jeni me këtë lidhje, ju jeni universi, ju jeni Zoti, ju jeni fuqia e Zotit. Është shumë emocionuese, se është jeta më e bukur që u duroj që të gjithë. Dhe dërgoj këtë bekim e kam dërguar kudo, edhe pse jeta ime ka pengesa në cep, përsëri Diana do të vazhdoj ashtu si unë jam.
Unë jam kush unë jam, ju jeni kush ju doni të jeni. Askujt nuk I preket liria, është drejta juaj të zgjidhni dhimbje ose bukurinë e jetës. Ky është pasioni I bukur, këtë jon dërgoj tek të gjithë, dhe të gjithë jeni të ftuar të hapni zemrën, se është e vetmja mënyrë për të arritur në bukurinë e jetës. Ju mund të lodheni, ju mund të bëni çfarë të doni, por ju do të jeni, sigurisht mund të arrini çdo gjë, por herët të avon ju do të lidheni me shpirtin. Prandaj, si do që të jeni, prindër, çfarë do që të jeni, jepni dashuri ke fëmijët tuaj, jepni dashuri ke partneri juaj nëse kërkoni të jetoni të lirë, dhe mbi të gjitha ndriçoni, jepni shembullin tuaj për rreth vetes, komshiut e tjera, dhe kjo është që ne do të krijojmë botën e re, tokën e re, dhe doni apo nuk doni. Ky është triumf, dhe deri në vitin 2057 Diana do ta jetoj, e ndjej këtë mrekulli. Do të vazhdoj këtë rrugëtim. Hapasapi nuk e di se çfarë mund të sjelli, mistikun kush nuk e di, edhe dikush më thot mua nuk beson. Besoj mrekulli se jam për të gjithë, besoj në gjithçka dhe në çdo gjë, sepse dhe unë jam pjesë e kësaj bukurie të jetës. Le të filloj me pjesën e energjisë. Energjia do të ndikoj shumë te elementi I tokës dhe te elementi I ujit, elementi I tokës ju e dini që ka të bëj me demin, me vigjereshën, me britjapin, edhe janë të thjesht praktik të qëndrueshëm stabil, ndërkohë është edhe elementi ujit që ka të bëj me në këtë gafore, akrepi dhe peshqit, dhe është jo vetëm emocional, pra janë shpirtëror, janë të ndjeshëm, janë krijues, por janë edhe ajo që ka lidhje me mistikën, pra me shpirtin tonë, me brendësinë e vetes tonë. Ndërkohë energjia e vigjereshës është e sakt, është dhe shqetësuese, pra në një anë është e sakt, në anën tjetër është dhe shqetësuese, dhe 5 pyetje që do t'i bëni në gjatë kësaj kohe është mbani një ditar dhe në qetësinë tuaj, pra jepni kohë vetes në qetësinë tuaj, sepse është koha juaj, sepse është mantra, është koha ime, sepse është, dhe filloni. A kam qenë në lidhje me veten time dhe me të tjerët, kritikues, irritant dhe mendjemat? E dyta, a kam qenë I përullur, aq sa kam nënvlerësuar veten? E treta, a kam qenë I mjaftueshëm dhe I dobishëm për të tjerët? E katra, a kam menduar apo ankuar apo kam përdorur fjalë lënduese dhe këto I kam tërhequr? E pesta, a kam jetuar në momentin prezencë dhe kur është e nevojshme, a I kam kushtuar vëmendje detajeve? Jepini përgjigje me vërtetësi. Mos I neglizhoni nëse ju drejton shpirti juaj dhe ju ndiqni shpirtin tuaj, të jeni të sigurt, hap pas hapi, asgjë nuk mund të shpejtoni, por ju ndihmojni dhe ju e dini këtë, ju ndihmojni nga burimi juaj brendshëm, është Zoti juaj, është universi, është se universi shpirti juaj, ëngjit, nëna juaj, prindër, kushdo që të jetë. Ndërkohë është energjia, gjini ekuilibrin midis qëndrimit tuaj në këmbë, në këtë tokë, pra a jeni çfarë jeni duke vepruar në këtë tokë, dhe dëshirave dhe ëndrave tuaja, apo qëndroni akoma me fantazi, me ëndra? Qëndroni dhe fantazoni është një mrekulli, po a jeni duke qëndruar në dy këmbët tuaj? Pra kërkohet një ekuilibër midis asaj që ëndroni, imagjinoni, luteni apo çfarë do lloj, është edhe qëndrimi sa të sigurt jeni në këtë tokë. Pra, duke vazhduar këtë mrekulli, ju do t'jeni në gjendje hapasapi ose dhe ndjeni se ku jeni. Pjesa e dytë ka të bëj me shtëpinë me numër 6, ju e dëgjoni zërin tim, është gërricja, është mërkuri, ndjehet energjia. Gjithsesi kam thënë dhe do të them këto gjëra do të ndodhin, ndoshta në videot e para I keni vënë re që shpesh më pushon te video, pra po megjithatë unë do të vazhdoj, unë jam unë, dhe ne jemi që të gjithë të lidhur me njëri tjetrin dhe kjo është energjia.
Ndërkohë është zona e punës ka të bëjë me zonën e punës, me jetesën, me përfitimet tona të përditshme, sepse ne do të punojmë për të jetojmë, por ndërkohë edhe në lidhje me shëndetin ton. Pra nuk bëhet fjalë që të vazhdojmë të jetojmë duke punuar, sepse çfarë ka ndodhur me ne, ku jemi, ku jeni, ku ndodheni dhe pjesa dërmuese e moshës time, jo vetëm të lënduar nga karma i vjetër, sepse ashtu ishte niveli afatitkor, por nga puna e tepërt që ne kemi bërë, sot janë të smur dhe po shesin atë që kanë arritur gjatë viteve, po shesin sepse edhe me kësia, sidomos në Shqipëri, është edhe me para. Pra nuk ju çojnë njerëzit të shërohen edhe t'i japin prioritet shëndetit publik, por i çojnë për këto private që janë të shtrenjta. Sigurisht që të gjithë jeni të lirë të shkoni ku të doni, por mësoni, jo të gjithë e kanë këtë, sidomos qenia jone pa privilegjuar, ne jemi më të nështruar, sepse e kemi pranuar veten të tillë. Prandaj sa më shumë të përullur të jeni, aq më shumë në vlerësoni veten tuaj. Ndërkohë të kuptoni që kjo ju sjell alarm emocional dhe sigurisht se është hëna errësira e plotë e hënës, pra eklipsi i hënës së plotë në Vigjeresh dhe mi të gjitha midis asaj që ne punojmë, pra për të çdo ditë për atë që punojmë për të siguruar jetesën, por edhe në lidhje me gjendjen tonë emocionale, pra shqetësimin shëndetësor. Pra jeni të vëmendshëm, kujdes për ju që keni bërë një punë të mrekullueshme, kujdes që ndjeni që jeni të rritur me veten tuaj, shakrat tuaja po hapen dhe ndjeni që jeni pra duke arritur në paqen tuaj të brendshme ose jeni në paqen tuaj të brendshme, është ju po arrini në veten tuaj të lartë dhe mund të ndjeni pra këto shqetësime në lidhje me shëndetin, por mund të jenë dhe të pabazuara. Pra jeni të vëmendshëm për këtë, secili jeni unik. Mesazhi në këtë zonë ju kërkon që të gjithëve që ju që jeni me fat, pra që po vazhdoni, që e kuptoni që ka dhe një mënyrë tjetër të jetës, që e kuptoni që po ndiqni rrugën e shpirtit tuaj dhe jeni të lidhur me veten tuaj, atëre kjo ju lejon që të gjithë ju që të zbuloni kush është e vërteta juaj dhe në këtë rast të metat dhe të mirat dhe nga të metat të mësoni dhe të mos i përsërisni, nga të mirat të merrni me vete, se kur ju lirojni në zorët e barkut, ju lironi fëmijën tuaj dhe ky fëmijë nuk është më i mbytur, po është fëmia që ju nga të meta duke i mësuar ju lironi këtë fëmijë dhe mi të gjitha kur lirohet gjithçka në emocionet e zorët e barkut që është e kaluara jonë, është fëmijëria jonë, ju do të arrini që të arrini në talentin dhe dhuntin tuaj dhe kjo është që ju fton në anë, nëse ju jeni me fat në kuptimin që jeni zgjuar dhe ndiqni shpirtin tuaj. Tjetër është që do të na tregoj me jetesën e përditshme, sepse Vigjeresha ka të bëjë pra zona e punës dhe zona e shëndetit tonë dhe në këtë rast me jetën tonë të përditshme, që të gjithë është të pyesni veten tuaj, pra a jeni duke jetuar në një stil jetese të shëndetshme, ndërkohë a jeni duke dalë, se jeta është këtu në këtë tokë, a jeni duke dalë dhe duke qëndruar me veten tuaj, pra në dy këmbët tuaja dhe ndërkohë a jeni duke i lën zakonet, ose i keni lën, ose po i lini zakonet për të cilat nuk janë të shëndetshme, apo dhe modelet shkatëruese, dhe nëse përgjigja është jo, atëre është kjo hënë e plot tani dhe vazhdim me radhë, që ju fton që të gjithëve ju në lidhje me këto zakone, as duani, që do ta vazhdojmë, mos i përsërit më pije tjera, nëse është jo, atëre bëhet fjalë që të lidheni mendërisht, shpirtërisht, por edhe trupërisht, pra t'i bëjmë unike një, vetëm kjo është që ne do të arrijmë në veten tonë të lartë, në bukurinë e jetës, për të realizuar dhe për të vepruar me një mendje të qartë, me një shpirt në paqe dhe me atë që ne besojmë në veten tonë, me atë që e kemi në zemrën tonë, mision dhe drejtimin e jetës. Pra që të gjithë jeni të ftuar me këtë mesazh të nënësën të bëni punën tuaj në qetësi dhe të jeni
të palëkundur për atë që ju drejton shpirti juaj. Shenjë tjetër që dërgon që do të ndjeni dhe do të veproni me këtë është do të gjeni ekuilibrin midis problemeve që keni në lidhje me pra zakonet, por dhe modelet shkatëruese. Që të gjithë kujdes me ritmin, sepse këto janë zakone që ne bëjmë çdo ditë në jetën tonë. Pra në mënyra si bëni gjërat, shifini si bëni gjërat, si shikoni jetën, si ndjeni me zimin e mëngjesit, si ndjeni me atë rutinën tuaj të mbrëmjes e të tjera, dhe në qoftë se që të gjitha këto janë që në qoftë se nuk janë sidomos zakone të pashëndetshme dhe që e ndjeni që nuk ju shqetësojnë, ju pengojnë, atëherë kush janë këto zakone? Ndoshta ju nuk pini ujë, atëherë unë ju ftoj të vazhdoni të pini mbi 3 litra ujë, nuk ju detyroj, por ta dini që kjo ju fton të pini 3 litra, nëse se pini ujë, bëni çaj, në kohë të verës çaj të freskët, pra në kuptimin sepse është nxehtë dhe sigurisht e pini nuk them të ftohtë, por që t'jetë i ftohtë, ashtu sikurse në dimër t'jetë jo shumë i nxehtë, po i vakët. Ndërkohë kujdes në lidhje me, ndoshta pini më tepër se ç'duhet në lidhje me pijet. Ashtu sikurse në lidhje mund të hani shumë, mund të hani pak dhe ushtrim të pamjaftueshme. Pra nuk lëvizni. Këto jini që do t'i ndjeni dhe kjo është do t'ju sjellë pra të krijoni një trup fizik të shëndetshëm. Kërkohet me të vërtet edhe që të filloni të ndryshoni këto zakone të pashëndetshme, hap pas hapi do të bëjnë të shëndetshme, pra duke filluar hap pas hapi. Ndërkohë të kuptoni që shenjë tjetër që do të keni është mund të ndjeni pra betejë midis jetës së përditshme, detyrimeve të përditshme, sepse ne jetojmë në këtë realitet, por edhe do t'i japim vetes tonë pushim edhe të çlodhemi. Pra do të ndjehet. Sigurisht mua kam pas marrë shenja që se i shoh nga shpirti dhe unë buzëqesh. Sigurisht që unë jap pushim vetes time, sigurisht që unë jap edhe qetësi, ndoshta unë nuk kuptoj shumë dhe që e kam dëshirë, nuk është ëndër çdo gjë në kohën e vet, por unë e kënaq shpirtin tim se jam e lidhur me në natyrë. Jam e lidhur dhe kur dal ulem në rrënjën e pemës dhe mbështes gjoksin tim në pemë për qafoj, sepse jam vetja ime, apo hap krah, dal në balkon dhe çfarë shoh në një qellë në tokë, jam unë, është kënaqësia ime. Ky është udhëtimi i shpirtit tim. Pra, sigurisht që më pëlqen të shikoj, edhe do shkoj edhe në piramidat e Egjiptit, sepse jam e lidhur me yllin drejt për drejt, kur them do të shkoj është e bërë, por në momentin e dur, edhe derisa të vdes, do t'i shoh 7 mrekullit e botës, se ky është vizioni i shpirtit tim. Ndërkohë është gjeni ekuilibrin që ju kërkon është midis përpjekjeve të përditshme të jetës dhe kozmosit mistik që e kemi në brendësi, universi jonë. Pse se ne jemi universi, ne jemi pjesë e këtij universi drejton energji, ne jemi energji dhe në këtë rast kërkohet, që ne do të punojmë në jetën e përditshme, por ne do të lidhemi dhe me veten tonë, me kozmosin tonë, të brendshëm mistik. Ne kemi atë mistikun. Unë e ndjej se çfarë unë bëj. Unë e ndjej ku ndjek shpirtin tim, sepse unë nuk jam vetëm, unë jam e lidhur dhe shpirti im i lartë më drejton të shikoj, sepse jam e lidhur me energjinë e universit dhe jam krenare për këtë mrekulli dhe këtë dritë po shkëlqej, këtë dritë të frekuencave të larta dhe të dridhjeve të larta shkëlqej kudo ku shkoj dhe kudo ku jam takoj me njerëz që nuk i njoh, por që e ndjej që kanë nevojë për ndihmë dhe kur unë i përqafoj largohen. Pse? Sepse zemra e tyre janë akoma, unë i di që janë të lindur, edhe unë i përqafoj edhe është, por e ndjej që e bën kështu, u duket si diçka çfarë po ndodh. Gjithsesi, unë nuk i prek lirin kërkujt, por e ndjej që janë me të vërtet
e kanë zemrën e mbyllur, po janë të mrekullueshëm. Ndërkohë është kuptoni që të gjithë ne pse ndodh kjo që zemra nuk është hapur. Ne jemi të prekupuar, edhe këtë e bën mendja, të prekupuar për të zgjidhur gjithçka dhe prandaj kërkohet ekuilibër midis përpjekjeve të përditshme dhe pjesës tonë të brendshme për të hapur zemrën. Gjithsesi ju jeni për transformim, ju jeni për rritje, ju jeni për ndriçim, që të gjithë këto janë pak a shumë që do t'i ndjeni. Zgjimi i shpirtit ose zbulimi vetes tonë është pak a shumë i njëjtë në çdo proces, por është sipas rritjes së energjisë. Dhe në këtë rast të kuptoni që në lidhje për të arritur në ekuilibër midis jetës së përditshme dhe vetes tonë të brendshme, pra të hapim zemrën, është që të gjithë ne jemi mësuar që pra i nashtan që shumica prekupohemi pra për çdo gjë, për mënyrën se si zgjidhim pra gjërat, si vazhdojmë të zgjidhim gjërat që kemi për të bërë, marrim përgjegjësinë për gjërat ashtu sikurse dhe nuk kemi të shkëputur nga detyrimet, sepse janë detyrime, duam apo nuk duam, por nuk kemi pse shqetësohemi për to. Kur ne arrim në paqen e dhe kjo është nyja veriore e peshqeve që kërkon të arrim në paqe të brendshme, dhe kur ne jemi në paqen të brendshme, edhe pse në cep ka pengesa, ne do të fillojmë të buzëqeshim dhe me qetësi ne do t'i japim zgjidhje. Pra, por kjo është nga njëra anë, nga ana tjetër është lidhja jonë me shpirtin tonë që kërkon, hej, paqe, vazhdojmë me kohën tonë të lirë, të vazhdojmë të ndjekim atë që na kënaq shpirti për të krijuar lumturinë, të vazhdojmë me boshllokun tonë, me zbrasin në brendësi të vetes tonë, dhe kjo na bën që ne të ndryshojmë pra të ecim me ritmin, me ndryshimet misterioze të universit tonë dhe në këtë rast edhe të vetes tonë, ashtu sikurse edhe të reflektojmë. Mësoni që e gjitha çfarë do të arrini është kjo do të arrihet vetëm me mënyrën e higjienës së shpirtit, ashtu si bën higjienën e trupit dhe higjienën e shpirtit, me meditim, që format janë nga më të ndryshme dhe do të zgjidhni atë ku ju drejton shpirti juaj, jo me duhet e bën mendja, nuk do ta gjikoni mendjes se është e juaja, por do të ndiqni shpirtin, si ndjesh për të filluar atë meditimin që ti ndjek. Ndërkohë është në të lëvizni me yoga, frymëmarrja, lëvizjen e trupit, të lidheni me në natyrë se ju çliron nga ana stresore, nga ana emocionale, kudo në rrënjë të pemës, të prekni pemë, të përqapojni me pemë, të ecni zbathur, të shtriheni në tokë, të shihni diellin, qiellin në, çfarë do lloj që të vazhdoni, të bëni lutjet tuaja, të jeni optimist me jetën, edhe atëherë kur ka pengesa, të jeni të sigurt që apasapi këto ju ndihmojnë që të arrini me të vërtetë në ekuilibër. Por, shënim dhe në reflektimin tuaj dhe mbani shënim këto pyetje që po ja u jap dhe me qetësi ktheheni përgjigje. E para, çfarë mësimesh kam nxjerr deri tani? Mbajni shënim. Çfarë mësimesh kam nxjerr deri tani, pra kohët e fundit, këto kohë. E dyta, a jam në ekuilibër midis dhënjes dhe marrjes? Dhe e treta, si mund të kujdesem më mirë për trupin tim? Do të mbyll sigurisht me të ënat e plota, të jeni të sigurt që rezultatin që do të arrini hap pas hapi, nuk është se do të veçërimi jonë është i përjetshëm, nuk ka fund, por ka mbyllje të një dere, e zëm që e divorcuar, dhe zgjodhe veten tënde, sepse lidhja e marrëdhënies që ishe divorcuar nuk është për ty, mbyllet kjo dera dhe ndoshta i ndjeni ju që të gjithë që jeni të divorcuar, por dhe mund të bashkoheni. Këtë shembull, ose në lidhje me sëmundjen, si keni pas sëmundjen, duke u rritur pra duke ndryshuar, duke u rritur me koeficientin e dritës tuaj, duke rritur, duke hapur shapkrat tuaja, detyrimisht të gjitha edhe sëmundja juaj që ndoshta dhe mjekësia jo tregonte që ishte e pashërueshme, ju e ndjeni që jeni mrekulli, sepse sa më optimizëm të jeni, aq më shumë qeshin hormonet tuaja, dhe kjo është mrekullia e jetës kur ju ndiqni rrugën e shpirtit. Gjithsesi, ëna e plot na ndihmon ne që ne të falim dhe të jemi minjos. Falja është ne shërojmë veten, sepse falim për gabimet tona, nuk jemi perfekt.
Ok, çfarë ka kaluar, ta lëm atje pa gjykim, pa kritik, dhe ndërkohë të palim dhe të tjerët, edhe pse na kanë cënuar, edhe pa të drejtë, ne do t'i palim, asgjë nuk ka ndodhur pa shkak. Dhe në këtë rast, të gjithë ju që keni, pra ju bezdisni njerëzit që ndodheni gjatë ditës, kudo ku shkoni, ju do t'i falni ata, edhe pse ju cënojnë, sepse jeni të vëmendshëm. Dhe ju të cënoni në një farë mënyrë. Jeni të vëmendshëm për këtë. Tjetër, ju duhet jeni minjos. Minjoja na bën sa më shumë minjos, na rrit në ndjeshmëri dhe na krijon që të shkëputemi nga pak kënaqësia. Pra ne jemi të kënaqur me gotën e ujit, me jastikun, me shtëpinë që kemi, me njerëzit që kemi e tjera. Pra jemi të kënaqur me këtë natyrë, me këtë bukuri, me atë që ne kemi mundësi dhe që na kënaq. Aq më shumë të kënaqur jemi, na heqim nga pak kënaqësia. Pra si thua jo nuk ndjek gjërat që të mungojnë, por je kënaqur me atë. Dhe në këtë rast, unë nuk do të bëj video se mua më shkoj minuta 40, 10 minuta tani, 11 tani, 12 me radhë, por të kuptoni që ju e keni në minutën e 25, para 2 muajsh, ka qenë hëna e plot në Gafore, dhe ishe super hëna, për të cilën unë kam dhe në minutën e 25 se praktikat si të falni, janë 4, pra me pika si të falni, ose në qoftë se doni akoma dhe më të teksuar, se mund t'jeni të ndriçuar dhe jeni pasionat me e keni në hënën, si vepron në hëna e plot, në lirimin ton emocional, dhe për të falur dhe për të qenë minjos, e keni para më tepër se 1 vit e ca, po gjithsesi, në qoftë se jeni nuk ju detyroj unë, po e keni të teksuar. Me kohë do të vi çdo gjë me radhë dhe me mua sigurisht ju nuk jeni vetëm, vazhdoni këtë mrekulli dhe t'jeni të sigurt që dhe rrova dhe mantrën, të më falni dhe mantra që ta mbyll është unë kam një trup të shëndetshëm. Trupi im është elastik, veçërues dhe i shëndetshëm. Bëjni këtë gjithë muajin derisa të vijë hëna e plot në peshore, për të cilën jo do të arrini, peshore në balancim, sepse ka lidhje, por në këtë rast ndjeni si jeni me komunikimin tuaj, dhe ndërkohë si jeni me zemrën tuaj. Dhe me mua mirupafshim deri në video tjetër. Faleminderit.